Faqet e para të gazetave të përditshme. Gazeta Panorama sjell titujt "Zbardhet skema e re për siguracionet e makinave. Kush përfiton?" Zbardhet skema e re për siguracion e makinave. Gazeta sqaron cilat janë kategoritë e shoferëve që do paguajnë më pak dhe si përfitohet. Tabelat për çdo klasë sipas historikut të aksidenteve. Artist, politikan dhe veteran, lista me emrat që e përfituan të parët vaksinën e personaliteteve. Zbardhet plan i ri i vaksinimit anti-Covid. Nuk ka kategori vaksine personalitetesh. A ju liruan bulonat natën? Jusuf Kalo rrëfen prapaskenat e rrëzimit të monumentit të Enverit. Krisja e Ramizit me Nexhmien. Çfarë shkruan në librin Bloku mjeku i Enver Hoxhës? Roli i Ramizit dhe pse i interesonte deenverizimi, e vërteta e urdhrit për zjarr. Publicisti, nga urdhri për gjak të orientimit turmës, Preç Zogaj kujton rrëzimin e monumentit të Enverit. Fushata, pas ofertave të Partisë Demokratike, edhe Partia Socialiste flet për rrogat, deri në 40.000 pa taksim. Si ndryshon struktura e provimeve të maturës, datat. Opozita, Basha kërkon denoncim për abuzimet në fushat dhe tregon si gënjeu Rama. Një opinion nga profesor Dr. Shezej Rokaj mban titullin "Gjua jon është ashti dhe shpirti ynë". Nga Akil Kraja, Rama po i jep vetes të drejtën të zgjedh kush jeton dhe kush vdes. Nga Petro Bala, jeta në kohën e modernizimit në Kin, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta shqiptare, Basha, 100 dështimet e qeverisë. Rama, pastrim llumit në drejtësi. Fushata, kryetari i Partisë Demokratike takon krerët politik në Qarqe, pas 5 marsit, faza e dytë e fushatës. Kryeministri kritikon gjykatësit dhe prokurorët, kanë faje më të rënda se politikanët. Gazmend Bardhi, me 25 prill fiton Shqipëria. 99 viktima për një javë nga Covid. Kush janë 24 personalitetet që u vaksinuan të parët? Marrin vaksinën Alfred Mojsiu, Aleksandr Meksi e tjerë. Manastri Liu nuk e bën vetëm persona të njohur, por dhe pensionistë të tjerë. Kryeministri, nuk do presim të ndahen nga jeta. Nga Fatos Çoçoli botohet opinioni ditës me titull "Diaspora do votoj". Nga Zhou Ding, duke mbajtur flamurinë e bashkëpunimit, le të krijojmë bashkë një të ardhme të bukur. Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Kryemadhi me gratë në patos. Rama po detyron shqiptarët të largohen nga vendi. Atentat në Shkodër, qellohet me armë drejt makinës, i riu u shpëton plumbave, 3 vet në kërkim. Agjencia Kadastrës, 1206 pronarët që duhet të paguajnë tokën, emrat. Ish të përndjekurit, lista e plot me emrat e 10.000 përfituesve, lista e re. Historia e një artisti, Koç Oristani, pas burgut politik, nga teatri në bonifikim. Në rubrikën Live Pages, rikthehemi përsëri te Covid-19 nëpërmjet mendimit të specialistëve. Covid-19, Mertenika, respiratorët dhe të pathënat e procesit të intubimit. Si kryhet frymarrja artificiale nëpërmjet aparaturave. Inxhinieri respiratorëve, respektoni masat anti-Covid për të evituar situata të tilla, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, arbitrazhi, gabimet e Ramës na kushtojnë 450 milion euro. Qendra ndërkombëtare për zgjedhjen e mosmarrveshjeve të investimeve deklaron se Shqipëria rrezikon të paguajë rreth 600 miliard lek vetëm për kapriciot e qeverisë, e cila ka prishur në mënyrë të njëanshme kontratat me kompanitë. Rilindja kërkon të ndërtojë sistemin kapitalist sipas modelit komunist, por pas ndërprerjes së kontratave nuk përjashtohen edhe pazaret e pista. Shpopullimi i Shqipërisë nga rilindja, veprim antikombëtar. Monika Kryemadhi, forca e Lëvizjes Socialiste për Integrim qëndron tek rinia, gratë dhe vajzat e Shqipërisë. Punësimi, mbajtja e premtimeve, dhe pse rezultatet e LSI-s do të jenë surpriza më e madhe. Deklarata e turpshme e kryeministrit për largimin e të rinjve drejt Gjermanisë, parull disfatiste që përbën vepër penale. Presidenti i Republikës Ilir Meta, të tmerrohen të gjithë ata të cilët mendojnë se do bëjnë tërmet në zgjedhjet e 25 prillit, si në Dibër dhe Shijak.
A do të filloj hetime strukture posaçme antikorrupsion? Shqiptarët po varfërohen, por ministrja Manastirliu katrëfishon pasurinë, nuk e justifikon me të ardhurat e deklaruara. Xhevat Mustafa, 70 vjetori për shkatimeve të 22 martirëve për të shkëlqyer në bombë në ambasadën ruse në Tiranë. Politika e ditës, Basha, kemi çmimin më të lartë të energjisë në rajon. Milaim Zeka, Nano merrte 50.000 marka për çdo kamion me armë. Blenard Nonaj, Lëvizja Socialiste për Integrim do përkrahë të moshuarit dhe pensionistët. Kim Mehmeti, piktori i trembet hijes së vet nga e shkuara. Bie propaganda e rilindjes, humb jetën mjeku i famshëm i infektivit Besnik Jakaj, turp që nuk i gjetën një krevat kolegut të tyre. Doktor Vili Minarolli, tani asnjë nuk ka të drejtë të ankohet për trajtimin nga COVID-19. Sporti në Telegraf, mirënjohje për kampionët e arteve marciale Arbis Vjerdha dhe Besfor Dorezi. Titulli i akorduar nga presidenti Meta, vlerësim për të gjithë sportistët. Mojsi Dalipi, është vllaznia që nuk pranon humbjen. Një opinion nga Agim Çiraku, nënkryetari i shoqatës Labëria, mban titullin Xhemil Çeli, i urti dhe i dituri i Labërisë. Nga Ergys Alushi, kollovarët e Vlorës dhe xhepistët e politikës. Kujtimet e skulptorit Shaban Hadëri. Për monumentin e Enverit blem 8 ton bronz në Itali. Ja çfarë më tha Enveri kur e realizua monumentin e pavarësisë me Kristaq Ramën dhe Muntaz Dramin. Ideja për nën Shqipëri dhe heronjtë e Vigut. Mozaik dhe aktualitet. Ardian Elezi, 20 shkurti si dita e rrëzimeve të simboleve totalitare. Ministria e Drejtësisë në funksion të studios ligjore të zëvendës ministrit. Mjekësi, trajtimi pasojave që diabeti lë në zemër dhe sy, ja frutat që parandalojnë sëmundjet kardiovaskulare. Gjuha shqipe dhe vendosja e orës së bukurshkrimit në shkolla. Hykmezane, Rama, shtëpia me gjethe dhe Lefnosi përballë janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Koha Jon, mjaft më me propagandë. Ku janë vaksinat për qytetarët? Gjithë mburjet qeveritare, skenat e vaksinimit masiv, hapja e stadiumeve, spitaleve dhe krijimi i psikozës për një fushat mbarkombëtare nuk justifikohen. Shqipëria nuk ka siguruar vaksina as për stafin mjekësor të spitaleve dhe jo më për popullatën. Shifra për 9.065 vaksinash është realisht për 4.582 veta, sepse çdo person ka nevojë për 2 doza vaksinash. Njerëzit po presin vaksinat dhe jo zhurmën, sikur po bëhet nami, ndërkohë që vdekjet po kapin shifra rekord. E pa drejt për mira të moshuar dhe njerëz të nevojë që nuk janë në lista, por zgjidhen vetëm disa emra që dëshiron kryeministri për të bërë vaksinimin. Vangel Tavo, rilindja po shfrytëzon Covidin për përfitime elektorale, po terrorizon njerëzit. Kreu i Partisë Demokratike Basha premtuan heqjen e TVSH-s për ushqimet e shportës, e hoqën vetëm për jahtet. Takimet në Fier, kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Kryemadhi, shpopullimi i vendit, veprim antishqiptar i Ramës që duhet dënuar. Tenderat e rilindjes, Shqipëria rrezikon të humbë 453 milion euro në gjykatën e arbitrazhit. Sekretari i përgjithshëm i Lëvizjes Socialiste për Integrim Brejm Llari, modeli i rilindjes në Korçë është modeli i korrupsionit dhe tenderave klientelist. Ish deputetja e Lëvizjes Socialiste për Integrim Nora Malaj, ndryshimi po vjen, forca e gruas dhe vota e saj do bëjnë ndryshimin. Një opinion nga Petrit Vasili titullohet Rama vaksinimi personaliteteve si seva propagandistik qesharak, ndërsa pandemia rëndohet dhe vret. 3-0 në San Siro, Interi shkatron Milanin me dyshen magjike Lautaro Lukaku. Historiku, shkrimet më të mira në 30 vite të gazetës Koha Jon. Botuar më 15 shkurt të 98-ës, Fatos Lubonja, a mund të ndryshoj kjo klasë politike tragedinë e vitit 97? Botuar më 19 shkurt të 98-ës, Sokol Balla, Hajdari Pranga Letre. Botuar më 27 shkurt të 98, Emin Barçi, Kulaçi dhe Kërbaçi. Botuar më 1 mars të 98-ës, Aleksandr Meksi, fatkeqësia të qenit i parë. Botuar më 8 mars të 98-ës, Anila Basha, nga pardesyt e bardha te kravatat e verdha, janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha Jon. Gazeta Fjala, zgjedhjet,
Rama Meta, dy miq armiq në betejën e fundit. Përplasja e fortë politike mes kryeministrit Rama dhe presidentit Meta intensifikohet edhe më shumë në prag të 25 prillit. Përse Rama po shigjeton më shumë lëvizjen socialiste për integrim se Partinë Demokratike në fushat dhe kundër përgjigje e presidentit që ka hequr me kohë kostumin e kreut të shtetit. Flasin për gazetën Fjala, për gazetaren Fernanda Cenko, analistët Lorenz Vangeli, Leonard Karaj dhe Plator Nesturi. Vera e re në fuqinë e vjetër. Në këtë rubrik nga Roland Qafoku vjen artikulli 10 prova zjarri për Albin Kurtin. Deri sot Kosovën e ka njohur 117 shtete. Ky është një numër relativisht i ulët, por më shqetësues është stopimi i procesit të njohjeve. Ndryshe, brenda shtëpisë shumëgjyrshe të çiftit Clinton, një pasqyrë realitetit kinez në Ballkanin Perëndimor, financimi pa kushëzuar i Kinës në infrastrukturë mund të minojë qasjen reformuese të Bashkimit Evropian ndaj Ballkanit Perëndimor. Klima, si po ndryshojnë faktorët në tokë. Në brendësitë gazetës Fjala sot është suplementi Shëndeti. 15 mënyra të shpejta dhe të lehta për të rritur nivelet e energjisë mendore. Drejtësallës së operimit pa frikë. Mënyra unike se si fëmijët në Francë te kalojnë ankthin, janë titujt e faqes së parë të gazetës Fjala. Gazeta Dita qenet me një ekskluzive nga Yusuf Kalo, teatri që nisi me Shtatoren. Një rrëfim i rrallë i ish mjekut e Enver Hoxhës, bulonat e liruar gjatë natës të një monumenti dhe ndalimi i sulmit mbi bllok si dëshmi që edhe rrëzimi i Enverit ishte një skenim i dirigjuar, nga ku nisi komedia pluralizmit fals që vijon ende sot. Dje dhe sot, disa aspekte dhe hollësi, aktor dhe faktor që mbeten ende të panjohura saktë dhe jo plotësisht nga shkurti 91-shit. Biseda e panjohur prej Dredharaku e Ramizalis me Virgjil Kulen, drejtorin e televizionit shtetëror, dëshmuar nga Yusuf Kalo. Nis vaksinimi të moshuarve mbi 80 vjeç. Kur përfundon procesi? Shifrat nuk ndalen. Dje 1184 infektime të reja dhe 13 viktima. Vetëm në javën që lan pas, 111 persona humbën jetën nga koronavirusi, teksa mbi 7400 të tjerë janë infektuar në të gjithë vendin. Nga Jorgo Mandili botohet artikulli Sfidër shqiptare shekullit 20 vijon ende. Arbitrazhet, 450 milion euro llogaritet i jetë dëmi. Shifrat. Bedri Islami, demonstratat e mars-prillit të 1981-shit, vepra e Kadares dhe Kosova, janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot në faqen e parë titujt Mos kandidimi i Berishës në zgjedhjet e ardhshme, Spartak Brao plas bombën, ka spionuar në favor të sigurimit të shtetit. Dosjen e tij e ka Ali Anadoli. Ngjela dhe Romeo Kara. Koha të nis lufta ndaj korrupsionit në Shqipëri. Politikanët po nxjerrin parat jashtë vendit si në Afrikë. Plas lufta mes Metës dhe ish ministrave të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Manjani dhe Nacho, ironi dhe akuzën ndaj presidentit. Shuplak për angazhimin e tij në fushat. 112 gratë të LSI-s në Berat bashkohen me Partinë Socialiste. Kritika ndaj çiftit Meta Kryemadhi. Kuvendi shkund institucionet e pavarura. Këshilli lartgjyqësor, enti rregullator i ujit, Autoriteti Mbikëqyrjes Financiare dhe Avokati i Popullit nuk zbatojnë rekomandimet. Ja raporti. Çështjet në arbitrazh fundosin buxhetin e shtetit. 450 milion euro detyrime, 5 çështje marrin formë të prerë. Gara e 25 prillit, ja qarqet ku Partia Demokratike dhe Partia Socialiste synojnë fitoren, zonat ku do të ketë betejë të ashpër dhe lufta për të marrë mandatet e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet drejt shkrirjes. Pas deputetëve i ikin mbështetësit në Peqin dhe Rogozhin. Basha lë në mes të 4 rrugëve kreun e çamve. Rama, gjyqtarët dhe prokurorët e kanë kthyer drejtësinë në mall që shitet dhe blihet. Nuk duhet të qëndrojmë indiferent ndaj politikanëve. Vangel Gjikondi, Ministria e Kulturës merret me arkitekturën. Zero ndim për artistët. Nuk kemi ende një ekspozitë kombëtare. Bledar Gjeçej, nuk bëhet sport pa para. Basketbolli i femrave në vështirësi serioze. Një koment nga Besi Bekteshi me titullin Ballkanikët Rama Vučić në shfaqjet e tyre të ndryshme me vaksina. Nga Vangel Sako, Kriqi nuk e mban dot peshën e gomarit.
Nga Paneli Bardi, të njëjtën gjuhë flasim, asnjëherë nuk merremi vesh. Janë titujt e faqes së parë të gazetës. Ilir Meta zbret në teren për të shpëtuar partinë. Shuhet Lëvizja Socialiste për Integrim në Berat. Kryemadhi kap Xhakamberin. Nacho dhe Reovica i përgjigjen presidentit për Llumin. Zbulohet qendra e Partisë Demokratike ku prodhohen komente propagandistike dhe sharjet në rrjetet sociale. Ku ndodhet byrektoria, kush i drejton punonjësit. Basha të loboj në Holland për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Kroacia dhe Slovenia ka 10 vite që na mbështesin dhe bëjnë avokatin ton. Vaksinimi personaliteteve. Rama Metës pret të vdesin që t'i dekoroj. Deputetët e 92-96 zbën pronën drejtësinë, dosjet e sigurimit, zgjedhjet. Çfarë bëm kështu? Vram veten me duart tona. Gazetari rrëfen si ndryshoi Partia e Punës së Shqipërisë pas rrëzimit të bustit të Enverit, kushti i Fatos Nanos për kryetar. Nga Merobaze botohet artikulli Hipokrizia e Albin Kurtit me vrasjen e Xhemail Mustafës dhe lista vjosa që nuk guxon të hap gojën. Alfred Peza, një kandidat për kryeministër sot apo mot. Nga Dritan Hila, nxirrini frikën presidentit. Nga Ben Andoni, Partia Demokratike dhe përfitues, kujdes, mjaftu tallët me të përndjekurit. Antena brenda familjes, Bilushi i Metës denoncon gratë tradhtare të Beratit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Mapo, Dora e Zotit, Edi Rama e vendos kush vaksinohet dhe kush jo. Pothuaj një vit pasi ka nisur në vend regjimi i pandemisë, kryeministri ka injoruar haptazi komitetin e ekspertëve në një prej momenteve më delikate. Deri tani çdo vendim ai ka justifikuar si të bazuar nga këshilla e tyre. Po pse vaksinimi selektiv e bëri sipas mendjes së tij, duke diferencuar personalitetet, pa marrë parasysh opinionin shkencor, që përcakton se kush është më në nevojë dhe kush rrezikon më shumë. Basha premtoi heqjen e TVSH-s për ushqimet, e hoqi për jahtet. 100 dështimet e Ramës. Fushata elektorale e Partisë Demokratike në takimet me mbështetësit e saj është fokusuar më tepër në dështimet e qeverisë së Edi Ramës dhe paralel me të promovimi i programit qeverisës të Selis Blu. Emigracioni. Pandemia nuk ndaloi azilantët. Në 2020 aplikuan mbi 6500 shqiptarë. Arbitrazhet, gabimet që po kushtojnë shtrenjtë, dëmi potencial 450 milion euro. Qeveria shqiptare po përballet me një sër kërkesash për arbitrazh pas prishjes së kontratave apo konflikteve të tjera. Kush duhet ta mbajë përgjegjësinë? Nga Pëllumnako botohet opinioni relativizimi i arritjeve ndërkombëtare të qeverisë së dikurshme të Partisë Demokratike. Nga Ardit Gjinali, komenti pjesëmarrja masive në zgjedhje është gjoba qytetare ndaj keqeverisjes. Nga Dr. Bledar Kurti, 3 milion shqiptar kundër ca derrave zuzar. Krimet e komunizmit. Nga Alex Kaplaj, a ishin komunistët vllaznit tan? Po, por ata i vranë vëllezërit e tyre. Nga Mirela Karabina, arsim, keq administrimi. Për pushtetin Edi Rama sakrifikoi studentët dhe universitetin. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Standard, drejtësia e vonuar, drejtësia e mohuar. Reforma si eksperiment pas një plan B, sistemi në kolaps. Pasi hyri në fuqi vettingu, raporti Helsinkit, gjykatat pa gjyqtar dhe me fluks dosjesh të pa gjykuara. Absurditet dhe pamaturi. Te gjykata lartë rezulton që ngarkesa për një gjyqtar të vetëm të jetë 13.018 çështje. Prishja e kontratave nga qeveria, arbitrazhet, dëmi potencial që do të paguajnë qytetarët shqiptarë shkon deri në 450 milion euro. Fushata e Ramës, vaksinimi i përzgjedhur i personaliteteve. Kryeministri shkeli hapur kushtetutën. Terrori i shkurtit 1951, rrëfimi i rrallë. Pse përshkatoi Enver Hoxha kampionin shqiptar të atletikës në Itali? Një opinion nga Sali Berisha mban titullin Rama, Çubriloviçi shqipfolës justifikon spastrimin etnik të 430.000 shqiptarëve. Nga Iqmet Zane, Rama si shtëpia me gjethe dhe nosi përballë. Takimi në Patos, Kryemadhi, largimi të rinjve nga vendi dhe aprovimi i fenomenit vepër penale e Ramës. Shpopullimi, pandemia nuk ndaloi azilantët gjatë 2020-s, aplikuan rreth 6.500 shqiptar.
U refuzuan 8.700 kërkesa. Qytetarët e Tiranës, qyteti u betonizua. Tabaku, 25 prilli po aq i rëndësishëm sa vota e 30 viteve më parë. Letrat e Milenës, para se të vdiste në duart e nazistëve, rrëfimet e panjohura të dashurisë me Kafkën. Mistere, Kulla e Babelit, legjenda që lindi nga Etemenanki i Babilonisë, një dorez dhe një këpus fotografohen në Mars, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Liberale, arbitrazhet, dëmi 450 milion euro. Qeveria shqiptare po përballet me një sër kërkesash për arbitrazh pas prishjes së kontratave apo konflikteve të tjera. Si qëndron sot bilanci në raport me çështjet në arbitrazh? Sa rrezikon të paguajnë taksa paguesit për gabimet që po kushtojnë shtrenjtë? Kush duhet ta mbajë përgjegjësinë? 1666 viktima nga nisja e pandemisë. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 4013 testime, 1184 raste të reja dhe kanë humbur jetën 13 qytetarë. Kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim Kryemadhi, largimi i të rinjve, vepër penale nga Rama. Nga Injeza Xhaferaj botohet opinioni sezoni gjuetisë. Nga Ben Andoni, komenti asnjë nuk humb politikisht me 25 prill, kurse shqiptarët sodisin. Nga Catherine Veselovski, pse u besojnë njerëzit lajmeve të rreme? Online e bën punën e akademisë më të vështirë, jo më të lehtë, shuan Athen Donald në faqet e gazetës Liberale. Në brendësi kësaj gazete është suplementi letrar literatura, çmimi i Kadare, 10 veprat e përzgjedhura për të vazhduar garën. Janë të gjithë titujt që vinë në faqen e parë të kësaj gazete. Gazeta Ex Libris, Matteo Mandala, njerëzit e mëdhenj dhe veprat e mëdha kanë fatin të kujtohen përjetësisht. Është titulli një bisede me Andreas Dushi. In memoriam, shuhet Lefter Qipa, poeti i Bregut. Nga Behar Gjoka, a ka një shkencë letrare? Mehmet Kraja nderohet me çmimin Azem Shkreli për vepër jetësore. Nga Skënder Kariqi, silueta prometeike e Deradës. Shënime për librat, shpërfillja Gjergj Pekmezit, nga Istref Faxhillari. Nga Xhevat Syla, kënaqësia me artin e përkryer, mresa nga 2 librat e Xhevat Beqarit, Ruazat e Vesës dhe Me një dallandyshe. Nga Minella Aleksi, heshtja ndihmon shtypsin, asnjëherë viktimën, mbi librin Kartelat e realizmit të dënuar të Visargjitit. Nga Arben Veselaj, sarkazma dhe grotesku si kundërvënie ndaj realitetit ekzistencial. Romani Mirësevini, Zoti ambasador, nga Ardian Haxhaj. Nga Ardian Dreca, Kumtet e ëndrave të këqija, libri me tregime mbretëria e ëndrave i Ndue Ukajt. Gentiana Bajrami Atashi, Metamorfoza e shndrimit të nënës në kukull, romani Kukulla i Kadares. Nga Toni Morrison, Shkrimtari dhe jeta publike. Renzo Kollura, një artist i humbur në Shqipëri, shkruan Ferid Hudri. Studiuesi dhe shkrimtarit Çapaliku ishte dashur shumë kohë për kërkime dhe ulëmtime në Shkodër, në Durrës dhe në vendlinjen e artistit në Itali. Nga Artan Hoxha, feudalizmi si tjetri i shqiptarëve. Bibliotek, Shqiptar Oseku, Lam të Mirat, Nasilera, Vetmia e syve të qenit, Jorge Luis Borges, Mrekullia e fshet, janë titujt e faqes së parë të gazetës Ex Libris. Gazeta Nacional, Mirash Martinović, ju tregoj pse shkruaj për ilirët dhe shqiptarët. Flet për Nacional, shkrimtari i famshëm malazez, intervistoi Smail Smaka. Editoriali shkruar nga Albin Kurti mban titullin Do të votoja pro bashkimit kombëtar Kosovë-Shqipëri. Nga Dr. Eles Biberaj, Zëri Amerikës dhe rrëzimi i monumentit të Enver Hoxhës. Nga Dr. Muj Buçpapaj, Frederik Reshpja, një poet i lirizmit natyror. Shkurte Fejza, pavarësia e Kosovës është kulmi një ngjarje që më ka sjellur jeta ta përjetoj. Flet për Nacional, këngëtarja e njohur shqiptare, intervistoi Armend Pretenit. Nga Laureta Petoshati dhe Pajtim Xhelo, poeti i njohur Lefter Qipa përcillet në banesën e fundit. Himara dhe himariotët duhet t'i ngrejnë përmendoren pranë bregut të Jonit. Dashuria, një marrëdhënie e nderuar njerëzore. Nga Reshida Çoba, intervistë me shkrimtarin Albert Nikola realizuar nga poeti indian Dr. Gjernail Inganad. Intervistë me presidentin e gjimnazit Perla në Vlorë, Petrit Golemi. Dr. Shkëlzen Ibraj, mjeku i shquar humanist në Has dhe në qarkun e Kuksit. Promovohet shoqata kulturore Xhubleta Alpeve Shqiptare. Nga Sinan Kërpaçi botohet Liri e vogël. Poezi nga Rita Jakomino në shqiprimin e Irma Kurtit. Poezi nga Arlind Farizi me titullin Përsëri fjala.
Poezi nga Neviana Sheu, Itali, Mbështjellja me vargje. Nga Gëzim Kuçi, poem për ekipin e futbollit Vllaznia. Mi poezinë e Mojkom Zeqo, studim nga Ilir Paja. Rreziku i trafikimit të fëmijëve, shkruan Fran Gjoka në faqet e Gazetës Nacional. Gazeta Panorama Sport, Partizani trem Vllaznin. Demi, më mirë që u falëm gol. Skënderbeu ndal Shkodranët, të kuqt mundin Kuksin dhe shkojnë -4 nga Kreu. Polemika për fair play Josa, nuk na duaj ajo dhurat. Sherr pas ndeshjes, Teuta fundos Tiranën. Muçi firmos te Legia për 650.000 euro. Një analizë nga Arsen Hoxha mban titullin Arbitri gaboi, goli Kuksit i papranueshëm. Ndeshjet, Laçi merr 3 pikë me dhimbje, fitore art për Bylisin. Interi shtyp Milanin dhe nis Aratin. Lautaro, fitojmë titullin. Peshngritje, Calja super, 2 rekorde kombëtare. Dopjo Cikaleshi dhe Mane shpërthen sulmi Kuqezi. Shënojnë edhe Uzuni me Brojën, Edi Reja buzqesh para startit të botrorit. Kategoria e parë, Egnatia likuidon Lushnjën, Pogradesin poshtë Besën. Kategoria 2, shkëlqen Butrinti, gjyqtarit i grisin kartonin në Patos. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju ftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Po më parë do ftoja regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.